كاتيني قيس بن عاصم المنقري صحابي پیغمبر عليه السلام و پر درسا دسا انصار تو مدینس پو بوین لف پر جاهلیت چوشی کن واروس نیرز بیات تیوره پر سجال که قیسی پا فت پرانی پیغمبرت ات شوبت پیغمبرت پا خلزم یا رسول الله نو کبو وکی مملین مو وایز ایچی نو که کامشتی یه نوی Krejtë që më kanë linë vajzat, në dhe për zalë kam shti. Për pas një vajzë. Isha në rrugë. Dhe kora këtheva në rrugë, të rëkti, një mujdet, dy mujdet. Vajza kishë linë. Gruja e meqme, nana. Nana është ajë. Nana është tjetër për e vlatë. Qa me ba? Linë fëmija, i thëtë vazë një vetë vetë, dojve cikë. Nuk ka pështim cika jem. A i kom ishti në dhej. Kom ma mytë. Mërëm në mamma. Pëm shefëm. Pajtojnë ata. Së duke kanë që një kabile tjetër, edhe kanë marë cike. Koro këthy aj, edhe vetë grunë, hati grua, ki lindë. Po, thëtë, anë këtë mija. Thëtë kanë lindë i vdekën. Edhe thëtë e kem ishti në dhej, që me të prejty. Nuk e zgatë këmë. Kalojnë disa vjetë. Qika rritet? Po ju rritet më bëshë shumë e madha, më rritet 5-6-7-8 vjetë. Edhe ndërku është konkje të daj të vlaznije vetë, edhe thët e murë qiken erë të shpina. Kër erë qika të shpia, e ka marrë ke gruja jemi, kësh marrë, kësh lidhë, bestekt, dë lullë e natë, në farqafore, në festën të mirë, të kuj keme pa, a shëgove kujna kje që ikë, shumë e mirë koka. Pa thëtë, edhe ja nisi me kajtë në anë shkritë. Ja nisi me kajtë, atë e mërë të njëri, kjo është qika jote. Kjo është qika jote, por, mu nuk mujtë me të kalëzo, sepse këmë ditë që ti kemi shtinë dhe i prëzohë. Dhe i të regën të regimin, jak më vlaznive, kështu, kjo është e junja. Për e zëtë zotit, për ujnë a qikën, më zga për më bëhë kërë gjë. Dhe kë, fillim e shtë pajtan, më ruj qikën. Mirë po, prap, e ngreha jë farë, i njëranë ca vetë, gjahiljet e vetë, që është bujnë tjesë shëjtanë, është i gjallë, nuk vdes leta i djetë, dhe dhe një ditë e mora ti qika tash, jetën të nana të baba, Edhe kje thëtë kjo babaj dhe qika fillan me tu me prend. E mora dhe ti dhe qiken, ma veshi mirë, se kam pas tradita të arabë, kur kam desh me shku me gjutë gjallë në dhe, e kanë vesh në teshat matë mira. Thëtë e mora, e që dështë zbukuru në qiken, e mora përdore, edhe dola në shkretin, edhe pja hapi një grogë me dhe, me shti qiken e në. Onë thëtë të shtia që në dhe, që ka po lupët o babë, a me zaldë më mlua, thmija nuk din. Ata se kurse, ata vete bojnë një gjatë tilë, a jetë të kesh, për thëtë babës, mënyrë për gdhelë se, këpë këtë regonë gjarën e vetë, që e ka ndonë gjahiljet, dhe të babë, a me zaldë më mlua me dheja, thëtë, onë nuk më shumë full kur gjë, që me thonë të tërsen, për përse e mlesha, vazhdesha më mlua me zaldë, Ajo të thonë, a me zalë për mlëna, a me zalë për mlëna, dhejrë se mlëva krejt, i hu për zani, edhe vëzit qika, edhe këtheva të shpija pa qikë. Pejgamberi alayhi salatu wa salam, janë si me kajtë, edhe për thotë, a i cili nuk më shëran, nuk më shërohet. In le men la jërham, la jërham. A i cili nuk më shëran, nuk më shërohet. Pra, si më shërën tjetë, nuk më shërën ty, i madhi Allah të bareke, o të ala. Kje është një prindjarjeve shumë të mërshme. Por ka pas burrat mire dhe atëherë. Mëslimën, edhe ju mëslimën, ka qene sa ato binajje. Kë, në shpirët e kanë dje se kjo cilëci shumë e keqe me mytë vlatë. Dhe kush ka lindë vajzë,
ka thonë në ti njeri, mëse mëtë, unë për të paguj, për shdo kokë të vajzës, i ka thonë ka dy deve, sa që i ka bëhet të shpia e vetë, 180 vajza, i ka pështuën, pa i mytë njerëzit, të thonë ka dy deve. A, ju mësliman, por për ndjenjave të vranshme, njerëzore, se vërrimi kryesave të zotit, me vërros njëri në gjallë, është pe krimeve më të mëdha.